Hafez, unë jam i kyçur në qekë, a don me ardhë? Masi u largu nga puna, në 98-ën, veç fillun mu lajmëru. Unë edhe kisha Sokol Krasniqin, shok. Edhe në shkollë që ja konë të na, arsimtar, edhe bashkëpunojshëm me to me klub, të hendbollit që e kem pas bo një klub, klub me to, edhe në shkollë që ishëm i nimu shkollë fillore, që majshin garat, edhe shkojshim i nimojshim edhe jemi konë me to i pandamë. Edhe po më tregon qështu qështu, tha Fejz, unë jam i kyçur në qekë, a don me ardhë? Me 25 të katrit jam inkuadru në UÇK, edhe pe aty kemi shku në Shqipni, 10 ditë, jam armatos, jam kthy në njësitin Pllumi, në Negrac. 3 mujtë e parë, njësiti jonë, kemi shku në Kishnarek, sa ku njësiti jonë, një njësiti Pllumi, 3 muj, deri në thymjen e grykës, jem ku në Kishnarek. Masi është gryka, jam kthy në Negrac, edhe ku marrë, kanë caktu përcjellës i shtabit përgjithshëm. I shtabit edhe polic ushtarak, edhe një ndërkohë e kom kry edhe detyrën e përcjelljes të shtabit, kush ka pas nevojë, civilve shtabit. Ndërlidhës Drenicë Pashtrik. E kom bo me armatim, me që ka pas. Jem konë ndërlidhësi se njësi.